Përshëndetje, mirë se vjen në kanalin tuaj Matematika Shqip, A deri në Zh. Për sot kam zgjedhur një temë nga lëmija e trigonometrisë, e që më konkretisht ka të bëjë me një trok trigonometrik, i cili na lehtëson në gjetjen e sinusit dhe kosinusit për këto 5 llojet e këndeve. Sa i përket sinusit, si formulë referuese, e kemi formulën sinus i këndit x, që është e barabart me rrënja katrore e numrit të gishtrinjve të numruar nga ana e djathtë, kur gjendemi përballë, thyrë për vlerën d. Atëherë, shohim që sinus i këndit 0 shkallë kemi. Ulim gishtin që mban vlerën 0 dhe shënojmë rrënja katrore. D-ja, pra shkruajmë D, është numri i gishtrinjve kur numrojmë nga ana e djathtë. Pra gjendemi përballë dhe numrimi fillon nga ana e djathtë. Pra kemi 0 gishtrinj. Pra D-ja ka vlerën 0 thyrë për vlerën D. Nga kjo është e barabartë 0 thy për 2 kemi vlerën 0. Ngrisim vlerën 0, ulim vlerën 30 me që kërkohet të gjendet sinusi 30-ve. Atëherë numrojmë të jetë një gisht nga ana e djathtë dhe kemi rrënja katrore numrit 1, që është vlera 1 thy për 2 dhe sinusi 30 shkallëve është 1 e dyta. Ngrisim vlerën 30, ulëm vlerën 25, me që sinusi 25-ve kërkohet të gjendet vlera. Kemi dy gishtrin dhe prandaj kemi rënja e dyshit thyrë për vlerën d. Me që rëna katrore numri d është vlerë decimale, e lëm të mbetet në këtë parametër. Atëherë ngrisëm vlerën 45 dhe ulëm vlerën 60. Atëherë sinus i 60 shkallëve është rrënja e treshit, me që kemi 3 gishtri, thy për d. Pra, këtu vlera numri 3 është vlerë decimale dhe mbetet në rrënjë katrore thy për d. Ulim vlerën 90 për sinus të 90-ve, numrojmë të kemi 4 gishtri nga ana e djathtë, pra ndaj kemi rrënja 4-shit thy për d, që është e barabart me d thy për d, na jep vlerën 1. Kalojmë te pjesa e njësime të kosinusit. Gjithashtu kosinusi këndit x është e barabart me rrënja katrore e numrit të gishtrinjve, kur numrojmë nga majta thy për vlerën d. Pra, kosinusi vlerës 0, ulëm 0, tash numrimi është majtas, kur gjendemi përballë majtas. Kemi 4 gishtrin majtas dhe shënojmë rrënja katrore numrit 4 thy për 2, që është e barabart 2 thy për 2 vlera 1. Ngrisim 0 dhe ulim vlerën 30, me që kosinusi 30-ve kërkohet të njësohet. Numrojmë të kemi 3 gishtrin nga ana majt dhe kemi rrënja treshit thy për të, me që rrënja e treshit tham që është vlerë decimale, lëm të tilë, ulëm 25 për njësim të këndit kosinusit 25 shkallëve, numrojmë të kemi 2 gishtrin majtas dhe kemi rrënja dyshit thy për 2. Atëherë, prapë rrënja e dyshit është vlerë decimale dhe e lëmë të tillë, ulëm vlerën 60. Numrojmë të kemi vetëm një gishtë nga ona e majtë dhe kemi rrënja katrore numrit 1 thy për 2, që është e barabart me 1 e 2. Pra kosinusi 60 shkallë është 1 e 2. Dhe në fund kemi vlerën 90 ulëm. Njësojmë kosinus të 90-ve është e barabart me
rrëna katrore e zeros, me që kemi 0 gishtin nga mojtas, dhe për vlerën 2, që është e barabart me vlerën 0, me që çdo numër që pjesëtohet me 0 është prap 0. Ka që shte për sonte, ju falemderit për vëmendjen dhe kohën e kaluar së bashku. Duke mirë pritur, komentet të juaja, ju lutem nësi ju pëlqenë, video tona bëni like, share dhe subscribe.